Udhra është përdorur që në kohët e lashta si një ushqim që shëron. Ajo është gjetur në piramidat egjiptiane dhe në tempujt e lashtë grek, madje është përmendur edhe në Bibël. Nuk është një rastësi që këto kultura të lashta kanë arritur në përfundimin që udhra ka veti të manitshme shëndetësore. Edhe shkenca moderne po e shikon udhrën njësoj si lashtësia, një ushqim i fuqishëm që ndihmon në përmirësimin dhe trajtimin e shumë problemeve shëndetësore. E dim që udhra nuk mban një aromë dhaj të pëlqyer, por efektet e saj janë të mëdha. Ju sugjerojmë që ta përdorni hudhër me qumësht që aromën e saj të mos i të lartë, ose të hani mollë, majdanoz apo spinaq. Hudhra ulë rrezikun e kancerit të mushkrive. Konsumimi dyrë në javë i hudhrës gjatë një periudhe 7 vjeçare ka ulur me 44% rrezikun e kancerit të mushkrive, sipas një studimi të kryer në Kinë. Duke ju referuar këtij ulumtimi, ju sugjerojmë të përdorni hudhër në gatime pasi është një agjent kimik që parandalon kancerin. Ajo parandalon kancerin e trurit. Elementet që ndodhen në hudhër kanë veti shkatërruese ndaj qelizave vdekjeprurëse në tru. Shkencëtarët e Universitetit Mjekësor në Kalifornin e Jugut kanë dalë në përfundimin se hudhra ka antibiotik të fuqishëm. Hudhra ka një përbërës 100 herë më efektiv se sa dy antibiotik, sipas një studimi të botuar në Journal of Chemotherapy Antimicrobial. Hudhra shkatërron bakteri që shkaktojnë sëmundje, mbron zemrën. Hudhra përmban kimikate që mbrojnë zemrën. Dialil trisulfid, një komponent i vaj të hudhrës, ndihmon në mbrojtjen e zemrës gjatë operacionit kardiak dhe pas një sulmi në zemër. Hudhra është mjaft efektive edhe në parandalimin e plakjes së qelizës. Edhe një herë nderuar miq, mirëmbrëma nga televizioni i NTV-s. Ja ku rikthehem përsëri në puntatën e ardhshme të emisionit Box Shëndeti. Ndonë se jemi në stilin e vjeshtës, të gjithë ne flasim për sistemin imunitar, për barierat e sistemit imunitar. Dhe ndërkohë që prioriteti ynë kryesor qëndron tek fëmijën, pra se si të mbrojmë sistemin imunitar të tyre. Sot ne do të bisedojmë për penicilinën ruse. Pra, e thash edhe disa sekonda më parë, do të bisedojmë për penicilinën ruse. Çfarë do të thotë Luciana me penicilinën ruse? Përse quhet e tillë? Përse e kanë përdorur dhe ushtarët rusë pas luftë të sytit patrore, nërkohë që ky produkt antibakterial, antiviral, antikancerogen, antidiabetik, antiangiogenik, ka një përdorim pothuajse që nga mjekësia e lashtë kineze, vazhdon me antikitetin grek, vazhdon dhe me histori të tjera të lashta. Madje është përdorur sepse ka shkrime, ka dhe madje shkrime shumë të lashta të cilat të referojnë për studimet mirëfillta për këtë produkt, ka folur dhe Hipokrati i madh. Ka folur dhe shumë studiues të tjerë, të cilët kanë bërë studimin mjekësinë alternative. Bëhet fjalë për magjinë e hudhrës, ose në latinisht quhet Allium sativum. Ndonse hyn tek pjesa e familjes së qepës, vërtet hudhra ka veti magjike në trupin ton. Por cilat janë këto veti? Si mund të përshkruhet hudhra në veti ose si mund të çfarë ndodh me këtë produkt në trupin ton? Unë mua përmënda dhe pak më parë që është përmëndur si penicilina ruse, sepse për aqë shumë mushtarë nuk ishte antibiotik. Madje hudhra është përdorur dhe për parandalimin e plagëve, për të mbyllur plagët. Pra, ky produkt ushqimor, ky mund të themi magjia e hudhrës është përdorur dhe për të mbyllur plagët e ushtarëve, ose të njerëzve të cilët kishin marë plagë të mëdhaja në trupin e tyre. Ndonse e quajt edhe pak më parë penicilina ruse, ose si antibiotiku rus, sepse aty vërtet gjeti një përdorim shumë të gjerë. Vim pa humbur kohë tek përfitimet e jashtë zakonshme të përdorimit të hudhrës. Tani ndalemi pak tek unë brapa fot në prapa kurizit kam pjesën e trupit. Le të ndalemi pak tek funksioni i hudhrës si një mund të themi si një mbrojtës aq shumë i madh sa që konsiderohet madje sipas studimeve të ndryshme ku janë bërë studime në Universitetin Mjekësor të Kalifornisë në Amerikë, janë bërë studime në Universitetin e Tokios të mikrobiologjisë, janë bërë studime mjaft të ndryshme ku janë referuar që përdorimi i saj është 100 herë më fuqishëm se sa një antibiotik. Pra, bëhet fjalë edhe për efektin e saj antibiotik, antiviral, antidiabetik dhe antikanceromatoz. Por, dhe ne e përdorim. Por, ka disa etapa që duhet përdorur, ka disa, mund të themi ne, hapa të mirë fillt që duhet përdorur, që të mos humbi efikasitetin e saj dhe që të ruaj të gjitha benefitet ose përfitimet e saj. Kryesisht, hudhra njihet far alicinës. Kryesisht, ky produkt ose fal alicinës, ajo konvertohet, mund të themi ne, në alinaz dhe më pas je pjesën e alicinës. Pra, alin, alinaz dhe alicin. Le të ndalemi pak tek përfitimet shëndetësore që ky produkt ose ky agent antiviral dhe antimikrobial parashtron. Këtu tani vim pak tek produkti i Allium sativum.
Në latinisht do të thot alium sativum, që futet tek pjesa e familjes së qepës. Dhe çfarë përfitime sjell ose çfarë përfitime jashtë të zakonshme sjell kjo në trupin ton? Alium sativum ose përdorimi i hudhrës ka efekt antihipertensiv. Pra hudhra, sipas studimeve të ndryshme të cilat janë kryer, bën ka efekt dhe në bllokimin e receptorëve ose në pjesën e enzimës konvertuese të angiotensinës. Enzima konvertuese angiotensinës u përfol shumë edhe në procesin kohor të cilën ne kaluam, ku sistemi imunitar i njerëzve u bombardua nga paniku, nga lajmet e reme, dhe vërtet në shumë studime, si që a përmënda dhe më parë, hudhra bënd të mundur, pra ka një efekt kardioprotektiv. Mbron oksigenimin e arterive koronare, bënd të mundur vazodilatacionin, madje shton dhe prodhimin e oksidit nitrik, madje hudhra fal alicinës që përmban, këtu bënd të mundur dhe prodhimin në, mund të thimi, në depozita të duhura ose shtimin e vitaminës B1, që është pjesa e tiamin pirofosfatit ose vitamina e cila shton oksigenimin në pjesën e miokardit, të endokardit dhe të perikardit, pra në shtresat e zemrës. Pra para se gjithash, hudhra ka një efekt kardioprotektiv. E kemi dhe këtu që hudhra luan një efekt mbrojtës në muskulaturën e zemrës. Madje, përdorimi më efikas i hudhrës është që nuk duhet zier, nuk duhet skuqur, sepse i humbet efikasitetin e saj. Shumë njerëz e marrin, e gatuajnë, e bëjnë me produkte të ndryshme, e bashkojnë gatime të ndryshme tradicionale, por efikasiteti, sepse përmban edhe alinazën, përmban peroksidazën, përmban shumë enzima të tjera, të cilat këto i humbasin vlerat e tyre, përmban niacinën, e cila është pjesa e vitaminës B3 ose i cili mund të konvertohet dhe në një koenzim, ku është nikotinamid adenin dinukleotidi. Pra, hudhra është e mira që të mos përgatitet, ose të mos zihet ato, apo të mos kushet, sepse kur grihet, ose kur përtypet në goj, atër aktivizohet, apo çlirohet pjesa e flavonoidit, apo antioksidantit e cili quhet alicin. Dhe alicina është me të vërtet një antikancerogen, një antidiabetik, një antiangiogenik dhe një kardioprotektiv, madje dhe një citoprotektiv, ku hudhra ka dhe efikasitete që të shtoj pjesën e përthithjes apo absorbimit të aminoacideve me zinxhir të degëzuar, ku aminoacidet me zinxhir të degëzuar luajnë një rol shumë të madh në pjesën e prodhimit të lëngut të stomakut, që është pjesa e acidit kloridrik apo të sekrecioneve ndryshme, mund të themi në gastromucinike, luan rol të madh në pjesën e sekretimit të pepsinogenit, ku është një proteazë jo aktive, madje aktivizon në burimet shumë të fuqishme të pepsinën, sepse pepsina është pjesa e proteazës aktive, ku bën të mundur dhe të coptimin e strukturës së proteinës deri në polipeptide më të vogla. Ndalimi tek efekti ose tek përfitimet e mëdhaja të jashtë të zakonshme të hudhrës, ku pak më parë e përmendëm që ka efekt mbrojtës mbi muskulaturën e zemrës, shton oksigenimin në zemër, bën të mundur dhe bllokimin e ACE-shit. Pra ACE. ACE-ja është enzima e konversionit të angiotensinës, ku fal kësaj enzime, presioni i gjakut ngrihet dhe këtu mund të fillojnë mund të themin anomalit ose mund të fillojnë krizat hipertensive. Ndalimi tek një efekt tjetër shumë i madh që ky produkt na ofron në shëndetin ton. Ndonëse e tham edhe më parë që ka një përdorim prej 4000 vitesh dhe nuk është se është diçka që ne mund ta përdorim në gatime tradicionale, sepse hudhra është më fuqishëm se sa një antibiotik. Dhe në ditët e sotme ku ne flasim që përdorimi i antibiotikëve është shtuar aq shumë, ne e kemi harruar aq shumë natyrën saqë përdorimin e farmaceutikës ton shtëpiake pothuajse nuk e dim se çfarë është ose se çfarë përmban, mund ta themi se çfarë përmban rëndësia e saj. Pra, farmaceutika jonë në shtëpis i ka humbur pothuajse gjitha vlerat. Ku ne kemi harruar që të mbajmë në shtëpinë tonë disa hudhra, disa kokorçep, kemi harruar që të mbajmë në shtëpinë tonë disa trumza, disa fjetë rozmarinës, kemi harruar që në shtëpinë tonë të mbajmë pak turmerik, të mbajmë pak shafran, të mbajmë pak finok, të mbajmë pak brokoli. Pra, këto bioflavonoid, këto antioksidant, ku fal kryesisht mbajnë alinaz, peroksidaz, kryesisht fal alinin, far alinës, alizinës, që konvertohet në alisin. Pra produkte të tilla ne kemi harruar që ti mbajmë në raftet tona të, mund të themi të bufes, ose në raftet tona të shtëpis,
apo të kuzhinës tonë. Efekti tjetër më i madh që ka përdorimi i hudhrës është një hepatoprotektiv. Pra, pak më parë, ne përmendëm efektin kryesisht kardioprotektiv, i cili bën të mundur dhe dilatacionin ose hapjen dhe mbylljen e mureve të zemrës, sepse përmban fal niazinazës, piroksidazës dhe alinazës, sepse kështu bëhet të mundur dhe shtimi i oksigenimit ose shtimi ioneve të, mund të themi shtimi kationeve të magnezit, të kaliumit, të sulfurit, hudhra, krahas mbrojtjes që i bën zemrës, krahas mbrojtjes që i bën harkut të aortës, sepse mbrapa harkut të aortës ndodhen baroreceptorët, mekanoreceptorët, por dhe presororeceptorët, që këto bëjnë të mundur dhe mund ta themi kontrollin e trysnisë osmotike apo koloide osmotike, që kontrollohet më pas sistola atriale, diastola ventrikulare, sistola atriale, sistola ventrikulare dhe kundërta, pra kontraktimit, kurja e muskulaturës si dhe hapja. Efekti tjetër më i madh është në indin e mëlçisë, sepse mbron mëlçin. Fal niazinazës, fal peroksidazës, fal alinazës, që më vonë konvertohet në alisin, hudhra pothuajse rigjeneron 100% indin e mëlçisë. A e dini se mëlçia është një ndër organet tona të vetme që dhe sikur 25% të ketë ngelur në trupin tonë, mëlçia ka një efikasitet shumë të madhë që të rigjenerohet e gjitha. Pra, indi mëlçis, regioni, struktura parenkimatoze mund të rigjenerohet e tëra. Por, si e mbron, hudhra, indin e mëlçis. Vetë mëlçia është një laborator i trupit të njeriut, sepse prodhon mbi 12.000 enzima. Mëlçia përmban grupin e vitaminave, mund të themi të cilat, është janë që nga vitamina B1 deri tek vitamina B12. Madje depoziton kolesterol, depoziton steran, asteran, pregnan, pra depoziton unazën e strukturës së kolesterolit, unazën e ciklopentafenatrenit. Madje bën të mundur depozitimin e aminoacideve, ku në rastin e përdorimit të energjisë dhe në rastin e reduktimit të depozitave të glukozës në muskul, mëlçia fal funksioneve të neoglukogenezës që ka bashkon strukturën e aminoacideve që aty përmban si depozit dhe më pas këto i konverton në glukozë ose i konverton në burim energjie. Madje sot thuhet që burimi i parë i energjisë që trupi përdor apo që qelizat e trurit përdorin është glukoza, por jo. Të heqim edhe pak ose të shkundim apo të rrëzojmë pak një dogmë, jo, nuk është mund të themi përdorimi i parë ose lënda e parë djeg se qeliza përdor, apo djeg. Vetë, deri më sot është quajtur e tillë, por janë dhe lipidet, është edhe pjesa e acideve yndyrore që qeliza djeg. Pra duke thënë se është glukoza, neve deri më sot na ka mësuar që njësia djegëse kryesore që qeliza përdor është pjesa e sheqerit, por janë dhe lipidet, janë dhe acidet yndyrore. Madje përdorimi ose sepse mëlçia ka dhe aftësi që të konvertoj pjesën e kolesterolit në vitamin D ose në prohormon D, dhe këtë mund të bëj mjaft mirë me efektin mbrojtës që ofron allium sativum ose që ofron enzima alisinës, madje hudhra brënda ka shumë sulfur, është depozite madhe sulfurit, madje këtë dhe shumë njërës cilët mund të ndjekin, mund të nënvizojnë, sepse fal depozitave të mëdheja të sulfurit, këtu bëhet bashkimi aminoacideve, pra sulfuri është si një njësi magnesike, një mikronutrient kryesor, që bashkon glicinën, cisteinën dhe glutamatin. Këto formojnë tripeptidin kryesor që është glutationi. Glutationi është një ndër aminoacidet me shumë rëndësi të madhe, sepse bën të mundur asgjësimin, neutralizimin e radikaleve të lira, bën të mundur prodhimin e oksidit nitrik, bën të mundur aktivizimin e polipeptidit ose peptidit insulinotopik glukozvartës, që është pjesa e marrjes e sheqerit dhe futjes në strukturën e qelizës. Pra, fal glutationit përforcohen dhe barrierat tona të sistemit imunitar, të imunitetit jo specifik, si edhe të imunitetit specifik, përforcohen leukocitet qarkuese, të cilat janë monocitet, bazofilet, eozinofilet, janë histiocitet, por janë dhe makrofagët. Pra nga familja e monociteve, rrjedhin histiocitet si dhe makrofagët, ku këtu janë qelizat të bardha sistemit imunitar, ku në strukturën e tyre sipërfaqësore kanë dhe
pra kanë dhe strukturën ose kanë pjesën e markerve sipërfaqësorë, ku bëjnë të mundur dhe asgjësimin ose neutralizimin e patogjenëve të ndryshëm. Vim pak te një efekt tjetër, ka efekt antiviral. Madje vetë vaj hudhrës ofron shumë profilaksi ose mbrojtje në sistemin respirator, mbron mushkërit, mbron alveolat, madje bën të mundur dhe reduktimin e inflamacionit. A e dini që dhe kanceri është në vetvete një inflamacion? Ne nuk mund ta ndalim dot inflamacionin në trupin ton, por ne mund të bëjmë hapat e duhur për të zvogëluar zjarrin i cili është ndezur në trupin ton. Dhe inflamacioni mbron trupin nga ana tjetër, por bën të mundur dhe dëmtimin e enit lokal. Por ne me preparate ndryshme, me antibiotik, ne masakrojmë trupin ton me antibiotik. Ne përdorim antibiotik, madje përdorim antiviral dhe antibiotik, sepse duke thënë se nëse nuk e bën efektin antivirali, kësaj radhe mund ta bëj antibiotiku, por jo mish, në këto momente ne i shkaktojmë trupit dëmtime irreversibël ose dëmtime të pakthyeshme të funksioneve qelizore, ku mund të manifestohen me dëmtime të kromatinës nukleare, me kariopiknozis, me kariolizis apo me kario kryesisht me kariolizis që e përmenda edhe pak më parë. Pa kariopiknozis, kariolizis dhe kariofikrozis. Vim pak tek efekti tjetër, ka efekt antimikrobial. Fal efektit antimikrobial, Allium sativum ose hudhra bën të mundur që limfocitet B ose qelizat e bardha të gjakut të prodhojnë kryesisht plazmocite. Pra, plazmocitet bëjnë të mundur dhe prodhimin e imunoglobulinave. Këto janë antitrupe. Këto janë antitrupat ku qeliza prodhon për të ofruar një memorie afatgjat. Dhe antitrupat shërbejnë për të njohur antigenin tradicional ose për të njohur antigenin specifik. Madje, fal vetis antimikrobiale, fal edhe vetis antivirale, pjesa Allium sativum ose alisina shton edhe pjekjen, diferencimin apo ndarjen e leukociteve ose të limfociteve T dhe B, sepse leukocitet janë qarkulluese, ndërsa limfocitet piqen kryesisht apo limfocitet T ndërtohen, formohen në palcën e kuqe të kockave dhe në pas në efektin e hormoneve të timozinës apo të timusit, që është një organ, ne i themi parenkimatos, që ndodhet në strukturën e sternumit ose në pjesën e drasës së krahrorit, piqen diferencohen pajisje me koreceptorët TCR, pajisje dhe më pas me koreceptorët ose me receptorët double pozitiv, që janë receptorët CD4+, CD8+, që konvertohen në limfocite të citotoksike ose në limfocite precitotoksike. Pra, le të ndalemi tek efektet ose te benefitet e hudhrës. Është antikancerogjene, hudhra ka veti antikancerogjene, ku vërtet mbron qelizën nga stresi oksidativ. Pra, nëse në trupin ton ndodh një inflamacion, aty ndodhen shumë mbeturina qelizore. Mbetjet e asperolikut, të kriptoksantinës apo të radikaleve të ndryshme të lira. Pra këto radikale të ndryshme ose radikale të lira, që është anioni superoksid, ioni hidroksilit apo peroksid hidrogenit. Këto duhet që të parandalohen në mënyrë që qeliza mund të mos të shkojë, mund ta themi në një autoliz, por të shkojë në një apoptazë të kontrolluar vetë nga mekanizmat proteinik receptor të citoplazmës. Pra në strukturën ose në funksionet e qelizës ka mekanizma të cilat bëjnë apoptazën qelizore, pra vdekjen e kontrolluar nëpërmjet mekanizmave intracelular, që kjo nis me kaspazat mitokondriale. Por fal vetive antikanceromatoze, antimikrobiale dhe antivirale parandalohet edhe dëmtimi radikaleve të lira. Pra këtu kemi dhe mbrojtjen si një antioksidant përkundrejt radikaleve të lira, që është aspiroliku, peroksiliku apo kriptoksantina. Madje dhe hudhra vet ka zeaksantinën, ka, që është një ndër antioksidantët më të fuqishëm, ka kryesisht antocianide të ndryshme. Antocianide ka epikala, gatekin, kala. Pra, madje ofron edhe një efekt që krahas efektit antikancerogjen, antidiabetik dhe antiviral apo antibakterial, vetë ky produkt ose bioflavonoidët apo antioksidantët që ofron ky produkt mbrojnë degenerimin ose dëmtimet irreversibël. Pra e mbrojnë qelizën nga dëmtimet e pakthyeshme gjatë një procesi inflamator. Pra është kardioprotektive, është hepatoprotektive, mbron indin e mëlçisë, mbron dhe funksionin e metabolizmit të pankreasit.
Madje vetë hudhra, ku unë e përmenda dhe pak më parë, ka dhe efekte në parandalimin e tensionit të lartë. Pra hudhra blokon enzimën e ACE-shit. Enzima e ACE-shit është enzima e konversionit të angiotensinës. Kjo ndodhet në integritetin e endotelit dhe gjithë personat që kanë rritje ose kanë së destabilizime të tensionit arterial, kryesisht kanë, sepse në pjesën e endotelit të tyre janë reduktuar proteoglikanët, janë reduktuar glikoproteinat, janë reduktuar lipoproteinat, janë reduktuar fijet e retikulinës, të elastinës apo të mund të themi të fijeve të ndryshme të kolagjinit. Madje, fal alisinës që unë e përmenda dhe më parë, pjesa e hudhrës shton edhe hidroksilimin ose shton aktivizimin e vitaminës C, ku vitamina C është ai shumë e rëndësishme që është acidi askorbik, saj që bën edhe hidroksilimin e prolinës në oksiprolin, dhe oksiprolina bën të mundur prodhimin e kolagjenit. Pra, në një farë mënyre, ka shumë përfitime të jashtëzakonshme dhe magjike, kort nuk quhet edhe penicilina ruse. Pra, ka efekte antihipertensive. Vet hudhra, fal mbështetjes citoprotektive ose endoteloprotektive, stabilizon presionin arterial, sepse nuk lejon reninën që të bëj shkëputjen e dy peptidit leucinës, që në këtë mënyrë shkëputet nga angiotensinogjeni, që angiotensinogjeni është një protein globulare që i përket alfa globulinave dhe që më pas konvertohet në një dekapeptid, që është pjesa angiotensinës numër 1. Dhe në qoftë se bllokohet funksioni i ACE2-shit ose funksioni i enzimës konvertuese të angiotensinës, presioni i gjakut nuk rritet dhe ena e gjakut nuk dëmtohet dhe kështu nuk coptohet histidin leucina, që kjo është gjatë coptimit apo zbërthimit të me anë të një peptil dipeptil karboksidrolaze. Pra në këtë momente mbrohet ena e gjakut. Pra këto ofron pjesa përdorimit të udhërës. Madje mbron edhe përkundrejt infeksioneve të ndryshme virale, sepse bën të mundur dhe neutralizimin ose parandalon edhe furtunën e citokinave, që është pjesa interferonit, që është pjesa e proteinave të ndryshme kationike, që është pjesa e proteinave cilat lidhen me pjesën e laktoferinës, të elastazës, madje mbron edhe prodhimin e surfaktantit që bëhet nga epiteli alveolave, pra ka një rol efikas shumë të madh edhe në mbrojtjen e enës së gjakut, por dhe në mbrojtjen si antiviral përkundrejt barrierave të sistemit imunitar. Vim tani tek një përdorim tjetër ose tek pjesa më që ka përfitimin më të madh, që është në sistemin e qarkullimit të gjakut. Madje hudhra merr pjesë edhe në funksionet e hematopoezës, pra nxit qarkullimin ose nxit prodhimin e qelizave të reja të gjakut, të eritrociteve, që eritros do të thotë ruaze kuqe ose qelize kuqe e gjakut, si dhe leukocitet, që janë qelizat e bardha të gjakut. Madje përforcon dhe qarkullimin ose integritetin, shton oksidin nitrik. Oksidi nitrik është një gaz kryesor i cili roli më të madh kryesisht ka në pjesën e zemrës, sepse shton vazodilatacionin, shton oksigenimin, shton depozitat e B3-shit, të nikotinamidit, shton depozitat e B1-shit, të tiaminës, madje shton oksigenimin dhe në muskujt e pectoral majoris ose në muskujt ne i themi të quadratus lumbarum, pra të muskujve të shpinës dhe të muskujve të barkut. Vim tek një përdorim shumë ose tek te roli saj që ka një efekt shumë të madh dhe në funksionin e mbiveshkoreve. Pra mbiveshkoret janë feneri trupit ton. E tham hudhrën që kishte efekt si që mbronte zemrën, që mbronte mëlçin, është antidiabetike, antikancerogjenike ose antikanceromatoze, është antivirale, antimikrobiale, fal alisinës që ka, sepse alina konvertohet në alinaz dhe në alisin, fal sistemeve të ndryshme antioksidative që bën, fal mieloperoksidazës, katalazës, superoksid dismutazës, fal nxitjes së polipeptidit apo të tripeptidit kryesor që është fal glutationit, sepse hudhra përsëri në vizojeni është depo shumë e lartë sepse përmban sulfur dhe sulfuri është një magnet që lidh lidhjet peptidike të glicinës, cisteinës dhe të glutamatit. Dhe në këtë mënyrë formohet glutationi. Këtu tani vim përsëri tek roli i saj në mbiveshkore. Vetë mbiveshkoret kanë një përdorim shumë të madh në pjesën e balancimit ose në balancën e elektroliteve. Madje sot nuk pranohet që mbiveshkoret
kanë ose parashtrojnë merlodhje fiziologjike. Miveshkoret kanë efekte shumë të larta në balancën apo në nivelin e elektrolitëve. Ku fal balancës e elektrolitëve, do të balancohet dhe trysnia osmotike, do të balancohet dhe trysnia koloidosmotike, do të balancohet edhe lëngu i stomakut, që është pjesa e acidit hidroklorik, fal joneve të hidrogenit dhe fal joneve të klorurit. A e dini se nëse në pjesën e stomakut nuk ka një pH, nga 1 deri në 3 nuk fillon tretja e strukturës proteinike që të merret aminoacidi i metioninës, i leucinës apo i valinës, madje edhe i triptofanit, i treoninës. Pra, në qoftë se nuk përgatitet ky mjedis, nuk prodhohet dot enzima e pepsinës në kushte optimale. Dhe këtë e nxit sistemi nervor ose madje nxit funksioni i veprimtarisë funksionale të mbiveshkoreve. Vetë mbiveshkoret kanë vetëm funksione simpatike, pra nuk zotërojnë efekt parasimpatik. Por në qoftë se, sepse muskulatura e vetë stomakut është edhe simpatike, por dhe parasimpatike. Madje në stomak ka dhe mekanizma sistemi nervor intrinsek, ku bëhet regulimi procesit, mund të themin e të motricitetit, apo të retropulsionit. Dhe kryesisht mbiveshkoret regulojnë edhe dërgimin e gjakut, mund ta themi ne, nga stomaku për në tru. Rregullojnë dërgimin e gjakut nga struktura e poshtme organeve dhe e dërgojnë në zemër. Rregullojnë edhe funksionin e metabolizmit të aminoacideve, të proteinave, shtojnë sintezën e proteinave, të acideve nukleike, të proteoglikanëve, madje shtojnë edhe prodhimin apo metabolizmin e acideve yndyrore të ndryshme. Madje përsëri mbiveshkorja bën të mundur dhe shtimin apo bën të mundur edhe funksionin e lartë të argininës, ku arginina përdoret edhe për mbylljen e plakëve, sepse stimulon arginazën, arginaza bën të mundur parandalimin e fibrozës renale, dëmtimit të funksionit të veshkës, madje bën të mundur dhe parandalimin e fibrozës apo nekrozës hepatike apo dëmtimeve strukturore dhe funksionale të mërqisë. Pra hudhra pothuajse vepron si një shkop magjik. Madje hudhra është si dirigenti i cili kontrollon orkestrën, sepse fal vetive të mëdha antimikrobiale, antivirale hyjnë deri në pjesën e funksioneve molekulare që përmendëm ACE2-shin, që është enzima e konversionit të angiotensinës, që fal alisinës nuk lejohet konvertimi në një mund ta themi në një nonapeptid apo në një oktapeptid, që është pjesa e angiotensinës, që është angiotensina numër 2. Pra, hudhra ka efekte aq shumë të forta sa që mbron enën e gjakut. Vim pra përsëri ku mbrohet sistemi respirator. Ne tani në sinën e vjeshtës i dyndim fëmijët tan me antibiotik. I dyndim fëmijët tan me vitamin C, duke marr nga marketet, nga farmacit dhe duke ia thënë fëmijëve ose moshave të vogla që ja ku e keni, merreni, pijeni, por jo mish. Shumë kombinime mund të bëhen, kombinimi hudhërës që u thash edhe disa momente më parë, nuk mund të piqet, nuk mund të zihet sepse humbet funksionin e copsimit apo zbërthimit të strukturës molekulare të antioksidantit, sepse nga funksioni i alinës në alinaz edhe në alisin e humbet efikasitetin e saj. Dhe është më mira që të përtypet apo që të coptohet dhe më pas mund të përgatitet pak me uthullmolle, pak me vaj ulliri, mund të përgatitet pak kryesisht edhe pak me vajin e kanolës ose pak me lëngun e brokolit, mund të bëhet një mikser ose një koktej i cili përmban një depo të lartë të antioksidantëve, sepse aty ndodhen glikozinolate, ndodhen kryesisht madje pjesa e hudhrës përmban edhe një antioksidant shumë të rëndësishëm që përsëri mbron zemër. Bëhet fjalë për dialil trisulfidin. Dialil trisulfidi përsëri vepron si një kardioprotektiv. Mbron, mund ta themi ne, ose bën të mundur dhe parandalimin e infarkteve kardiake. Dialil trisulfidi. Dialil trisulfidi së bashku me funksionin si një agent antiangiogenik bëjnë të mundur dhe relaksimin esencial të muskujve të zemrës, sepse këtu fal edhe mirozinaz glikozinazës, fal edhe trialil disulfidit, këtu mbrohet mjaft shumë oksigjenimi që bëhet në arterien koronare të majtë, që është aksi i majtë i arterës koronare ascendente dhe strukturës diagonale, por dhe i arterës koronare të djathtë. Pra, ka një efekt mund të themin e kardioprotektiv shumë të madhë. Fal dialil trisulfidit, sepse është një depo e madhe sulfurit, mbron mushkrit. Dhe u a thash edhe më parë që ushtarat rusë
kur nuk kishin medikamente, e përdorin hudrën si një antibiotik natural. Madje në shumë studime u a thash edhe disa momente më përpara në fillim të emisionit që hudra ka një efekt më të madh antimikrobial. Madje këtu po bëj një parantezë të vogël. Në qoftë se fëmijët e vegjël gjithnjë në kujdesin e personelit të dur mjekësor dhe në kujdesin prindëror, në qoftë se ka një temperaturë rreth 37-37 pikë ose 37 via 37.2.3, pra një temperaturë e cila nuk është se prek shumë sistemin e tyre imunitar, sepse patjetër që temperatura duhet rritur në moshat vogla pediatrike, por nuk duhet të kemi dhe frikë ose nuk duhet të tregojmë një panik shumë të madh, sepse vetë temperatura është një stimulim imunoprotektiv. Madje aty stimulojmë piqen limfocitë T dhe B. Në rastin e temperaturave kur fëmia juaj ose kur ju keni frikë për rritjen e temperaturës, mund të bëni një masë profilaktike shumë të mirë edhe shumë të shëndetshme. Në shputën e fëmijës tuaj mund të vendosni disa thelpin hudhër dhe disa të prera me thikë të qepës. Dhe fëmijës tuaj mund ta vendosni në pjesën e shputës së këmbës dhe fëmia juaj mund të eci disa hapa derisa ato të shtypen, sepse kështu del alicina. Pra nga alin, alinaz dhe në alicin, kështu fa ky antioksidant merret, sepse në shputën e këmbës ndodhen shumë mekanoreceptor, presororeceptor, baroreceptor, që kontrollojnë, madje ndodhet sistemi kryesisht somatosensorial, i cili është edhe sistemi kryesisht somatik që merr informacione nga mjedisi i jashtëm, ku me anë të trakteve spinotalamike, laterale apo spinoreticulare, kryesisht spinocerebelare, dorsale apo ventrale, përcillen në funksionet më esenciale të sistemit nervor qendror. Dhe kështu bëhet balancimi direkt në funksionin e gjendërës hipofizës apo në qendrën kryesore vegetative intra, mund ta themi ne medulare ose intracerebrometulare, që është talamus hipotalamus, ku dhe këtu bëhet rregullimi termostatit. Pra, vendosja e disa thelpinjve të hudhërës, vendosja e disa të prerave me thikë të copave të qepës, vendosja në shputat e këmbës dhe mbështjellja e tyre, mund ta themi ne, me një rrobë të ndryshme ose me një çorape ndryshme bën të mundur dhe parandalimin ose bën të mundur neutralizimin e temperaturave që mund të jenë deri diku pak të larta për moshën e tyre dhe për frikën që mund të keni. Pra, këto janë benefite ose këto janë metoda që mjekësia lashtë kineze aplikon. Madje thuhet që nëse përdorimi i hudhrës apo një apo dy thelpi hudhra në ditë vërtet të mbajnë larg sëmundjeve të ndryshme ose inflamacioneve të cilat përhapin vatra zjarri shumë të mëdha në trupin tonë. Pra, ne përmendëm edhe disa kombinime të lëngut hudhrës ose të hudhrës ku mund të përdoret përsëri me unthullmolle, mund të përdoret përsëri me brokolin dhe mund të përdoret me lëngun e portokallit, ku vërtet ofrojnë nivele shumë të larta të vitaminës C. Pra, hudhrën e përmendëm fal alicinës ose fal këtij bioflavonoidi apo antioksidanti, vërtet hudhra mbron zemrën, mbron mëlçin, ka efekte antidiabetike, ka efekte antikancerogjene, ka efekte antivirale, antimikrobiale, madje ka dhe efekte më të fuqishme se sa një antibiotik, sepse konsiderohet si penicilina ruse, ka marrë pjesë edhe në mbylljen e plagëve pas luftës së dytë botërore që rusët aplikuan. Pra, ose që ushtarët rusë aplikuan. Pra, këto informacione nuk është janë informacione cilat bën me 2-3 studime dhe nxjerrën në përfundime, por këto informacione janë informacione cilat 3-4 mijë vjeçare, ku me të vërtet ne sot treguam përfitimet e jashtëzakonshme të përdorimit të hudhrës, që far alinës, alinazës, që konvertohet më pas në alicin, bënte një përfitim ose bënte një mbrojtje të madhërishme të barierave të sistemit ton imunitar. Nga unë, Luciano Bardhi dhe nga televizioni në TV-s, u themi natë mirë dhe miru të akofshim në emisione të ardhshme të Box Shëndetit. Natën mishë.